Për shëndetje, të dashëm iqë, jam me një lukë tjetër. Jam me një kolonel midis Tiranës dhe Prishtinës. Jam me kapelen që kam bajtot për gjasht muaj si shef, si zëvëndës shef i stabi të përgjithshëm të uqëkës në luftën e labdishme të Kosovës. Jam me kolonel Dilaver Goxaj. Jemi në puntatën e 5 dhe me leoni ta përshëndes kolonelin dhe ta uroj një serët kolonelin në te fasadës. Mi se u gjitha, falim dhe vi. Kemi u duer 4 punë të Emocionale, naturisht publiku në leta blersoj vetë. Jemi në puntatën e 5. Dhe në puntatën e pjesën e fundit, se po e themi puntata italisht, <laughs> në fraksionin apo pjesën e fundit, jemi të lumi, drejtë shtabit për gjithësëm atje ku ju do mernit rolin e zvëns shepit stabit për gjithëshëm të uqekes. E ka luet lumin, duke edhe çantën, duke edhe automatikun. Një ushtarak tjetër i uqekes ju priti, që par njallë me atë breshëri revolveri për mirë se ardhjen të uj, apo si? Kur unë të shatihidi automatikun, e pjota a e pretë dotë, që mos të bindë automatikën në tokë, sa thvi. Hudhe. Dhe unë e hodha dhe aje përdi me në mirë që kur kishë bërë së tërviti Pra, pra u kuptuat gjua u shtavakut me u shtavakon? Po. Edhe unë u hodha në një gurë, në gurin tjetër dhe me në fundë kallovam. Përrojnë, po që kështë dalë që e të shumë. Ndryshe nga bashkulltarët e tjerë. Po ata u zveshen. Qanë, e kanë bërnum një. Dhe vajta t'i pjadorën. A i në moment që kështë do t'i pjadorën, a i nëzori pistoletën dhe fillot këllon të në air dhe duke me, duke forur me zët lartë. sa ishë në... kokë. E fitua në me në luftën. Erdi Shqipëria në luftë. Erdi Shqipëria me një kolonen. Dhe kishë tre ushtarë. Në fa, kolonel, ju ishit me uniformë të uqëkës. Me uniformë të uqëkës. Me kështë kapele orë që nga. Ja, kjo është kapele që ah. E kam marë që në tira në këte dhe kam pru pra më tira. Jo të akon juve. Falim <laughs> dhe. Po, dhe, edhe unë... Ta ndajmë pak të më falesh, kolonel. Sepse jo të gjithë i montojnë punëtarët e më pashme. Pra, ndryshe nga gjithë lutimi i interajtuaj për të mbritur drejtë drejt shtabit të përgjithshëm, Uh, pritësit në këtë rast, e dini që po vinde i kolonel nga Shqipëria. Dilema ishte që... Kushe shki? Pra, kushe shkë kolonel? Kushe nga ta ishte kolonel i Shqiptarë. Kushe kolonel? Në momenti që a i ju dëgjoj të skërishë, e bëndë, pa pra të u bëndë që ishte pikrish ju që vija nga Shqipëria. Shumë emocionale. A i e kuptoj Po ushtarët ende se kësi kuptuar. Gjesti e bërësheri së për. Po. Kura i tha që e fituam. Bërtiti me të malë që t'jollet t'ja. Atër ushtarë dhe ushtarët dhe ndjenë dhe me njën bështë automatikët dhe këllonit dhe këta në ajer. E dhe bërtisti. Erdi Shqipëria. Unë bështë Lugina, aqë fort bërtisti. Dhe tëllin në gjithë ushtarët i qenë, tuti e dollin më të shkanë në dërëm. Dollin në gjithë us u takova me ta, u futa në zinë e tyre, në, në një qenjë një kapanon, dikur kështë ka që kishë depo kooperative, dhe shikoj unë, këshë vënë portretin e Adem Jasharit. Ate të po. të Me, ad, dhe vura në një, portret e Ademit që me një, me një gjerdan, fëshekësh. Së gati simbolika Po, e, së, së, dhe mirë po edhe komandanti, që më priti mua për e dhe ashtu e mba dhe Gjerdani. Imitonin, imitonin qërqis po. E kishin idhull qërqis E thamë fundatën po. par e parë, e iknim paralelizma në dërmjet jetës veprimtarisë Adem Jasharit dhe qërqis topulli. Dhe, dhe, dhe vetë Adem Jasharit. Dhe në pak të shush. E dhe shush. Ka shumë të përbashtë. Po. Dhe po të vesh në përdasma të në Kosovë, në përdasma, është e pa mos kërcet vale me këngën e mashkullorës. Në faktë, të kolonel, pësë ka mojëm, ju ishë të që qërqin stovulli, në Gjirokasë <laughs> Jo, jo, po, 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 edhe kjo e ka, e jo, rastësi, e jo. rastësi e bugurës. Mështë. <laughs> <laughs> Gja. Dhe, prej andet, do njësë është apër në shtapë por të ashti, ati e edhe një, një makinë tjetër gjipë, që në apërë po më ata lomit prapë, ajo ishte policia ushtarake e zonës së dytë operative. Pra, u qëkëja ishte me të shmit të ja, super organizuar, pa marësish, pjesë marja er, e tam e tjetër 1.4 e popullësis, 1.4%. Por, ajo që ishte ishte shumë organizuar, kiste polici ushtarake, ushtri dhe shtab politik. Të gjitha strukturat që ka një ushtri regullë. Fiks, gjitha strukturat që ka. Që ka një ushtri regullë. Dhe unë u befasovat. Po, ajo bërëshërija të të ushtarit të arestuar <laughs> në Ribrash? Dhe do njëse shimë kur të aresohej, sepse sërbën zakonisht në natër nuk kryrë një luftime. Dhe natër në lihej neve. Qarë. Dhe një nga debatet… Ese përsi e ushtrisë vënda se? Për jo, e shkë. Pani, ne jekim i qilirimtarë, dhe qilirimtarë duhet të sulmojë. Dhe koha më e mirë është nata, se nuk të shef të fshe, se nata të fshe veprimi. Dhe do një shimë kur të erësohi. Dhe unë nuk e, nuk e shikoj duke i kur ne unë në një gjipin në gjipin më me i vetë me shoferin, kurse në gjipin tjetër me dy të rështarë, me komandatën e policisë ushtarake këtë zorës dy të operative. Pra një uzimin sigurisë lartë për jetën të uaj. Po, të më shonit. Dhe ba. shifja unë që në anë të rrugëve, ku kalon në rrugë pa rrugë, sa kalon të gjipi, dil të ushtari, ki ishte roje. Një, dy, tre, kuptova, më qështë kjo sikur kalon... Sigur kilometrinë. Sigur në kalon në revistë, ushtarake. E dhe ndërën? Jo, ja jo, vetëm shikoni, arn, ato në ato në të Dhe Po ishte natë, në më thë, në në shikoja në të kjindën e sekundë, se kalon se ishte, ishte, ikin makinat, po ikin pad në hanë, drita. Vete me ato të uh, sinjallit. Qa ja, të kuptueshme. Pa, të kuptuish. As me dhe dhe po, shkurt rajo. Para. Dhe, kur në një moment, ndalon në gjipi parë, ndaluam dhe në, se ishte kristë marmesh. At, Breshqiri atomatiku. Breshqiri atomatiku. Breshqiri atomatiku dhe ne me njerë të zbritëm nga gjipi dhe unë dhe me atë shoferin dhe zoomë pozicion. Sepse gjipi për para i këtë edhe 30-50 metra para nesh, ne ishim më Para Pararoje. Po. Pa. Dhe zoomë me njerë pozicion, në të dy kratë zoomë pozicion, barkas, në bushëm dhe që a ka bërbaki. Kur vjen me vrapë për oficeri policis dhe zoti kononel me tha mua nuk ka asë një problem, asë një problem, që prob që që ndodhi, Po eshte nga zjevë, po eshte nga dojtë, po eshte nga... E arrestuam atë u sërën, se... Se? Po se nga linët të kalonim. <laughs> Cila i sërësit e? Po se se linët të kalonim, do në takon dhe juve. Keni të drejtë të monciononi. Po e monciononi e muni që keni parasysh s'kenat shumë të arhëm. Po se nga thotë që Dua të atakoj se ka arë nga Shqipëria. Nuk kam takuar asë Shqiptar nga Shqipëria. Sëllë dhe një uthësh. Jo, po sëllë dhe një këtu. E urdhërovar në këtë moment. Herë parë që japë urdhërë. I morë atributet e zëzë shëtistatë. E prunë atë me pranga në duar. E gjeni pranga, e hoqë. A ma disiplinë e hekur, në? Naturisht një një të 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 foto, foto makinë, të. Futën në të shënë edhe futën në gjipë. Po. Edhe unë një sëmë, Unë në isu. <laughs> makinë një sëmë. A i djali qante. Një hodë atë qafë dhe për të allarguar emocionet, e pjësja si të qëjnë nga je, qëjnë oh, dhe, po si e kemenin, pasi në barën e këshëlimit, nga shërimit, me tha, e jupin, qa e jup, kështë që <laughs> ti, e jup kërëziv, ti se kemenin e jup, si tha, dhe pa u ambës, kështë të isë unë e njivje, ti e kemenin qa jup, por qëja ka në rukës, Edhe unë jam nga Gjirokastra nga jetë ti. Qa ju pëti, qa <laughs> ju pëti. E kështë e marë e mërë në Gjirokastra. Për që farë moshe flikët për atë bjëndë? A i së arëf një zetë të sa bjëndë gjakë. Një zetë të sa Iri, Eri. normale, që mund pushtojsh nga emocione. Dhe e shumë. Edhe, dhe jesh me mua shë kërusim. Sa ti mi bashkë Edhe mbajta shë kërusim. Ushiru e Shërua shumë dhe... Edhe a dhe unë e kishin befasishme të dy gje befasishme. Por në të njështë spontane. Edhe buanim që duke një të ndjenja të Dhe vamë në fshatin Budakov. Më në fshatin Budakov, ndaluam për të... Se erdi... Ishte në taguar dita. Dhe do pinim kapë. Po zbarte. Po zbarte dhe duke pir kafe, duke pir kafe unë dëgjoj një zhurmë, zhurmë, për shë zhurmë zhurm asa po vinde për shtohi. Mo qa ka dhe përroki, po jam mletë fshatarë dhe kanë marrë vështë që kini ardhë ju dhe më thotaj që oficeri policisë dhe duan tu takojnë, tu shohin. Po ku e dinë ata që jam unë, po kanë Përne e kanë marrë vështë. po pa të dëshirë, folu një fjallë. Ajo kafeneja kishtë të katër për shkallë që të një të shëllam. Ata kjenë parë dhe kështu kje të amam për të mbajt fjalinë. <laughs> I falë roba, u thashtë një unë, vi nga Shqipëria, po së jam i vetëm. Me gjithë atë, ju do të njërë në Kosovë, jo? unë, jo ne, që vim nga Shqipëria. Pa <laughs> diskur. <laughs> <laughs> ne do të japim një farë ndime, a i kësa bumbemi. Edhe thëmë, po së me të flisë, a rofë Shqipëria, a rofë Shqipëria. Po, po. Unisëm, pasi unisë në tëllëm nga këpëshat, në apërisë e një mikrobus. Në atë mikrobus kënë shokët e mi oficer, kosovartë me cilët kështë arë dherit nga përshqipë. Po, bashkutarët, që nga Shqipëria, në Macedoni, dherit. Dhe zbrita nga Gjipi, se Gjipi do këthej, sepse ishte i zonës dytë operativi. Tani unë do veja në shtabërinë, e kreu dhe tyre, e kaj që kishti. Dhe, hypa në, e takova e shokët, hypa dhe njësu. Duke, kur mëritim në pagarush, në të kaluar pagarushës, në një malore, në, në adel një gjip ushtarak për para, dhe je për sinjal, ndaluj, kuptohet shoferët, e një finë kush që gjipi, shoferi e oficerët. Po, qatë, qatë. Ndaluar edhe, a i hapi dere në mikrobuzit, dhe tha, kush është shpëtim golemi? një oficer. Shpëtim golemi, pseudonimi luftës, si joj, nga struga, jo nga tirada. Dhe thashë, unë jam, ka mundë si të zbrisni, minë edhe pa imet e të zbrisni, se do vini me mua. Unë jam shefi shtabit për jeshtëm të ushtë të shqimtarët Kosovës. I cili ishte? Mislim të Dhe ju, dy ekspert, një nga Shqipria dhe një nga Kosova, i cili kështë eksperiencë luftë. A i kështë dy vjetë përboj luftë kishë baruar të gjitha shkollat ushtarake në ishë Jugoslavi, dhe kishë bjerë në ushtrinë Jugoslavi, por në, në Republikën e Bosnjës. Edhe atje luftojë dy vjetë rjesht në, në radhët e ushtrisë të bosnjake, kundë ushtrisë sërbë. Ushtrisë sërbë. Ushtrisë, ushtrisë me cilën ishtë aderon të dikur. Ashtë operon. Dhe qarë. Dhe vamë në shtapë të përgjithshëm, atje më prisë në qenë këta të gjithë, të gjithë antarë të shtapit përgjithshëm, që rinin edhe në Tiranë, për i përjashtuar Gjavit Halidin. Të gjithë të tjerët ishin ati. Azem Shila, Jakub Krasniki, Hashimi dhe Kadriu me ta se e da bashkë, Kadri Veseli dhe Hashimi. Hashimi Kadriu njipet, Jakub Krasniki, e, jo vetëm se është një politikan i njohër, jo vetëm që ka kulturën dhe elekuencën për të shpreur, po dhe qëndrimin gjukatën që e Kosovës me qëndër në Hagë, se nga trojnë dhe njërë me gjukatën dërkomtare të Hagës, nuk ka lidhje pare me njëra tjetërën, ka qenë fantastik, shumë patriotik. I ku dzimë që më dhejmë në që. Kej që në sielët, me të arestuajt e uqekës. Paradoxë është për shtemë tjetër kërë. Unë mund të thomë basë... Ju mund të tregunin dhe një detaj për Jakub Krasnikin se me tacin edhe veselin që në O, kam një detaj shumë interesant. Jakub i të nesmen këta u nisën për në rambuje prapë. Kolonel më falë, Jakupi, qa pozicioni kështë në shtabë? Ishe zëdhënësi i zëdën si shtabit për jeshtë. Zëdhënësi. Pra, komunikimi mediatik ose oh. i deklarata? Oh. Por, ki që pas deri atere, pa e në rambuje, edhe si zëdhënësi i shtabit për jeshtë. A, ah, roni që murë t'ju? Po. Mm, po formimi ti, qëfar formimi ka? A, i, si e historian, kam baru mërësën për historian. Pra, ta lidi me këtët natyrisht ata që e njohin mirë historinë e luftës në Kosovë, të zhvillimeve të saj derisa fitoi pavarësinë, ai sa fitoj, pa varsin, ka vitur, ë e kanë parasysh rambujen. Pra, lëvizjet tuaja janë paralele dhe me lëvizjet politike ndërkombëtare. Po, pra, rambujeja e pamshme. Po. Hm? Që unë kam thënë që ka qenë fat apo taktik që nuk e firmosën sërbët dhe përfituam ne. Se atë që firmosën ne, po të ekzekutojsh, unë bistim shumë ne shqiptarë, po flasim për Kosovë. Apo jo? Më thatë, më, më pak më parë më thatë në i detaj veçantë. Ah, po. Kush është detaj? Kur kështë filluar operacioni patkoj, dhe po vazhdojnë më lëvë, duhet këtë kënë në rreth mh, fillimi mes ose java e parë e muajit prill un u detyruam të lëviznim se lëvizin shpesh si shtabi përgjithshëm dhe vajta në një më në atë kohë të ishim një vënd në një vend si që ke të hequr popullsia në pyll. Edhe siç kem popullsia mbuloi me me plasmase. Ëh. Uh. Po ku flas në të hequr në pyll me me mira njerëz, jo me qindra. Edhe <coughs> kur më thanë, Kjo familja këtu janë prindrit e Jakub Krasnikit. A, pjesë e... A si turve të popolatës? Popullit të regjur, popullit të regjur. Bajta të kova baban, e ti, e ti, dhe i thom intendentit të shtabit për gjithë E kisha me ishim me ne. Nuk se një pasirë dhe një për këtë skenë. Nuk e di, se përsa përsa Dhe i thomë, do të silë shushkime të veçantë, se i pjetë ata me sinin me shumë. Po. Edhe unë këthem, dhe më shurdo në thaki, kur këthem unë, e marë Jakupin telefon, se ishtë në Tiran, i thëmë Jakup, takova përndrit, i ke mirë, i anë filan mëndë, Po s'ki mërë këtë dhajgjit e këtë porosi, apsolutisht jothë. Jo diferencë me pjesën tjetët të, të populatës. Xeror, e rrëshë e rrë në gjithë sekundë respekt e për atë Dhe këta shokët të nisen për në Ramuje. Dhe si që dim, Ramuje e mbarojnë datën 18 mars, mm. unë në shkrua marveshja vetëm nga Shqiptarët. Jo nga Palasarët. Jo nga Palasarët. Të shi, mos mos në nëshkrimi i Ramujes nga pala sërbe, favorizon neve. edhe. <laughs> Mirë po, Linë pjedja, po si kur ta kishë firmosur dhe pala sërbe, pa. jo që, që do kishë nëdhur? Ajo ishte pjedja i më të. Këtë do godë di senatua? Që do të të, thoshtë ajo më rrëshje? Për i kujtim, në, se ne që meri me po me dim. Në qofë se unë me ndoj undesh, po ta kishë në nëshkruar. Jo, që farë përmbande, ajo që do më në nëshkruar? Ajo përmbande, që Kosova është pjesë e sërbisë. Po të kemi jashme dhe e bëndës Sërbia. Doganat, Sërbia. Pra, e, luftonim për të fituar atë Të kërëshim atë ku ishë. Atë ku ishë. Për do me të ruaj ajo që që para luftë. Përse që të kjo lojë? Se lojë mund që Rambujeja nuk është njësë me Amerikanë. Ashtë e Ram... konflikt në dërmjët Ram... rambuje... e Europës edhe Amerikës. Dhe Amerikës. Rambujeja ishte nism e Fransës, e Anglisë dhe Italisë. Dhe në këtë periudhë që organizoi mbledhja për këtë, pala amerikane nuk ishte dakord për arsye sepse sepse Evropa donte ta shfrytëzonte rastin se Clintoni ishte në gjyq me Levinsky. Dhe gjyqi do të bëjë në datë me atë historinë Roz. Dhe gjyqi dhe, dhe Dinas Levinsky. Zë, dhe dhe, dhe. dhe gjyqi do të bëhej në datën 12 shkurt dhe këta bën me urgjencë e filluan në 6 shkurt. Bledhjen e Ramujës, që deri sa të jet, që të jetë në shkruan pa mbaruar gjyqi i Levinskit dhe ta vinin në Amerikën përballë faktit të krijuar. Tini pak më të qartë me publikun. Pra, pjesa e këtij grupimi të europian, Franc, Itali, Angli, në Britani uh, shfryzuan këtë moment Shuzur. delikat të presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Bill Clinton i cili kishtë një akuz për një mardhënje roz me dhe, Levinskin. Dhe, dhe Kosova të këndonë dhe pjesë e Sërbis. Pra, e shfrizuan këtë moment. Po, e shfrizuan këtë moment. Që ja e pranuar në shqiptarët që të janë pjesë e Sërbis. Por, abia është kjo një interes Sërbis pëse nuk u... Ja, të thomon. Gjyqi, mirë, por, kemi dhe një kemi dhe njërë syet tjetër pëse nëzituar i Evropa të bëndë në këtë punë. Qështë? u që këja kësh zjedhu tani për udheqis politik të luftës Adem Demaci. Po, Adem Demaci. Kësh në 13 gusht të vitin 98. kësh në 13 gusht të vitin 1928, kësh marrë dhe tyrën e përfajshusit politik të ushtrisht në Kosovë dhe të luftës në Kosovë. Po, së nësa. Dhe një midisera që në ngarëkuar dhe tyra të organizon të asablenë kombëtare me gjitha forësat politike dhe pakicat kombëtare në Kosovë për qështjen e luftës. Pra të të bënte një shkrirje në mes konflikteve me politike që kishin grupe. Të organizoi një pre, një pez, një konferencë pezë. Po, paralele me konferencën e pezës pez. së luftës nacionale shqiptare po. të kohës së komunikë. Dhe kjo që vendos do bëjnë datën 10 shkurt. Po. Tashti, do me dhenë, janë dy, me një gurë vrisin dy zohi. E para, Amerika të vjej para faktit kryerë, Evropa këtë punë, e dyta, mos të kryoj kjo, kjo, kjo unitet, kjo bashkimi shqiptar. Pra, rëmbujeja e, e sfidon të sfumon të iniciativën e demacit për bashkim? Po, për bashkim. A, të, të Kryoj dhe, dhe gabimi shtabit për njëshim që e pranoj të vende në rëmbuje. rëmbuje. Presion e Europian. Po, presion power, ur bërë më ledhe asamblea komtarë. Këtu edhin të sa të shime dhe mbi shtabin politik të vë Nuk Sëpse e... Sëpse zotitacin e gjithë të tjerë të ishim. Pashtë i... Lasim në qoftë se mirë po fati tha juve që ishte një fat që nuk e nënshkroi Serbia. Unë mendoj se s'është fat. Në politik thuhet asgjë nuk është rastësi. Asgjë nuk është rastësi. Po bon, sepse lind pyetja. Unë kam informacion do të them pak. Lind pyetja. Në qoftë kur vetë shqiptarët e pranojnë që ne dhe jemi pjesë e Serbis, ha dhe firme, në prezencë të gjithë fukive të më dha botërore. Oh. Bon. Dhe Serbia nuk e nuk e nëshkronë. Kur Serbia i e lufton dhe u shikën që ne të rinjim pjesë të Serbisë. Po, ndoshta Serbia delegacioni nuk bëjt i fara, nuk, nuk e pa fara. Po bëj... Po bëj... Po jo, po... Po... Projekt Marveshja u shendën që ishtë në Jerak. I shendën të... Që ishtë në Jerak. Pra, ju me ndoni se është... Uh, Puqi Europian, po e që organizimi edhe po. manovrë Amerikanë të mos firmimi. Po, Dhe e qëndof ashtë. Dhe nga delë që kësi deformuar jo, jo, po, Slobodani. Këtë përgjigje nga e vetë fakti. Në qofë se do a kishë nënshkruar nëshkruar Sërbija këtë marveshje, linë pjotja, NATO-ja do nërhynde? Mm. Në jo, pra. Do nërhynde. Par arsuje se ushtria shqimtare Kosovës nuk do të dorëzon armët. Pa, për në shkonde i marveshje. Pa, përse e armët Për të në shkruar marveshje? Po, jo, jo pak zëra pati që marveshje e rambujes është pak trautare. Pra, natoja do në thosht të ne, do rëzo një arë, më ndëzdo pranonim, do godis të ne, nato. Praj, me ndërën se e, Amerika dhe NATO përshka këtë rezistencë së që kësë nuk mund të ndryshon dhe do të kurs, apo e kishte të para caktuar kursin? Atës nuk disko... dim lojnë e kujtë ka bërë Milosevic. Të në të shumë, në përshë fiqit du t'ishtë në lojnë e vetë. E pa ja, si shpegot, pëse se firmosi? Se pjusin do t'ashtë Milo Shëvicin, sa pon që ka pëdekë, <laughs> Dhe, zyrtarish ka pëdekë. Gjiki, gjiki i Klintorit me Levinskin, kjetë saktua në datën 12 shkurt. Dhe gjiki u bënë në datën 12 dhe doli pa fajshëm Klintorit. Po në Në datën 13, <laughs> më vonë vone pranoj. Në datën 13, <laughs> Milo Shëvicin, Olbrajt ja i hajpër në avionit dhe vjenë në rabujenë. Dhe u thotë shqiptarëve në shkruaj, vajti takoi sërbet, Dhe u tha në shkruani se është në favorin tuaj, nuk e në shkruajmë. Atëherë vajti shqiptarët nënshkruani se është në favorin tuaj, se nuk e në sërbet, Dhe këta në shkruan. Ah, po mirë, ka thënë që nuk e në shkruajnë serbët, domethënë tani po është hapur fare. Pra ta pranojmë edhe për publikun që në këto vende të vogla siç jemi ne janë ato të fuqishme që ndajnë. Jemi vetëm vet, vet, në edhe kur të thuët që betë një popullë që jemi në gja shtetë. Edhe ata në mbrojnë kur bashkulltojnë interesat tona me ta. Por, spohim, si jemi për këtë sot, falë Zotit, a i në shkrim dhe me ki gabuar, doli për mirë. Përse Amerikanët e mbajtën pjane. Po. Dhe pas këse ju mbrini në shtapin e përkjënës, merë një detyrën të uaj. Eh, ka një detaj këtu. Po? Që yes? është? rasht flia në erdim në edhe vajt rasht flia dhe shtruam së funjerin për të e, të ketur. të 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 tjetër, për Dacor. pjesën tjetër, Dacor. dhe pasaj të futemi të kajo e famë që e operacioni pa të kohen. Po. Apo ja. Jo. E, kolonel, falemderit që ishtë dhe në këtë pjesë të pesë. Falemderit dhe jove. Por ne do vazhdojmë. Do vazhdojmë, do vazhdojmë të ashtë miqë. Të, të shfetojmë në i minër tjetër, pa që të këti të yulli polovinës që ka shkruajt biografin e një koloneli ndërmjet Tiranës dhe Prishtinës. Sa për sot, falemderit që në ndoqët dhe miru të kofshim në puntatën tjetër. Falemderit, kolonel. Falemderit dhe juve. Okay.